Ju përshëndes në këtë edicion të orës 10 pa humbur kohë do të shkojmë më njëherë në mbledhjen vjetore të bordit të drejtues të qendrës së ekselencës atje ku në fakt është duke mbajtur fjalën ministri e financave dhe ekonomisë Delina Ibrahimaj. Jemi gati. Shqipëria në fakt, edhe nëse është një vend i vogël, me një kontribut shumë të ulët emetimit të gazrave, është e vendosur që të jetë pjesë dhe të marrë përsipër rolin e saj dhe përgjegjësinë e saj në këtë proces. Dhe në fakt kemi ndërmarrë disa veprime në këtë drejtim. Transformimi drejt një ekonomie të gjelbër kërkon angazhim individual të vendeve, qoftë në nivel të marrëveshjeve ndërkombëtare që të cilat ne jemi të angazhuar dhe kemi nënshkruar tashmë. Qoftë në nivel strategjisht kombëtare, pra gjitha ato angazhime që ne kemi në kuadër të marrëveshjeve ndërkombëtare, duhet t'i përkthejmë në strategji, por dhe qoftë në nivel të procedurave të institucioneve të ndryshme me qëllim që strategjitë kombëtare të jenë sa më të prekshme dhe të jenë sa më të realizueshme. Në mbështetje të gjithë këtij kuadri, ne në vitin 2020 kemi firmosur në samitin e Sofjes dy marrëveshje shumë të rëndësishme. Kemi vendosur të bëhemi pjesë në si vende të Ballkanit Perëndimor në agjendën e gjelbër, por dhe kemi vendosur të përkrijimin e tregut të përbashkët rajonal, i cili synon që ta bën ekonominë tonë më të qëndrueshme dhe neutrale ndaj krimës deri në vitin 2050. Kjo nëpërmjet një sërë iniciativash dhe reformash gjithë përshirëse, politike, por dhe financiare. Ne jemi të bindur që tranzicioni i gjelbër, përveç kostove që unë përmënda, do të ketë dhe efekte pozitive në ekonominë tonë. Dhe pikërisht në kontekstin ekonomik, ne jemi duke zbatuar planin kombëtar të energjisë dhe të klimës, i cili do të ndikojë ndjeshëm në rritjen ekonomike të sektorëve të ndryshëm që lidhen me energjinë dhe me klimën. Gjithashtu në strategjinë kombëtare për zhvillim dhe integrim, politikat dhe masat në lidhje me ndërtimin dhe rinovimin e ndërtesave, me ndërtimin e sistemeve fotovoltaike, do të kontribuojnë në mënyrë thelbësore dhe në krijimin e vendeve të reja të punës, vendeve të punës të cilat konsiderohen të gjelbra. Ulja e varësisë dhe importet e energjisë do të kontribuojë jo vetëm në përmirësimin e sigurisë së furnizimit me energji, por dhe në përmirësimin e sigurisë makroekonomike dhe politike të vendit, nëpërmjet reduktimit të deficitit të brendshëm buxhetar. Nga ana tjetër, ne mendojmë që qëndrueshmëria midhësore është një ndër objektivat kryesore që duhet të kenë qeveri sot. Dhe për këtë arsye, me Bankën Botërore, ne kemi vendosur që një nga katër objektivat të jetë pikërisht dhe qëndrueshmëria midhësore. Këto katër objektiva janë të parashikuar në programin 4-vjeçar që qeveria shqiptare ka në bashkëpunim me Bankën Botërore. Dhe në këtë kontekst, një nga iniciativat e Ministrisë Financave dhe Ekonomisë në drejtim të sigurimit dhe ndërgjegjësimit më të lartë të ndikimit mjedisor dhe social është rishikimi procedurave të menaxhimit të investimeve publike. Në fund të vitit 2022, Këshilli i Ministrave miratoi procedurat e reja të menaxhimit të investimeve publike, të cilat në tërësinë e tyre kanë dhe përmirësimin në fushën dhe në qasjen e avancuar në lidhje me ndikimin mjedisor, klimatik dhe social të projekteve të investimeve. Pra tashmë, çdo projekt potencial investimi që synohet të financohet nëpërmjet fondeve të buxhetit të shtetit, do të vlerësohet duke pasur parasysh ndikimin mjedisor, ndikimin klimaterik dhe gjithashtu ky do të jetë një element i rëndësishëm për përfshirjen e projekteve në planet afatmesme të buxhetit. Financimi gjelbër gjithashtu është një temë që dëgjova që sot do të diskutohet dhe shumë e rëndësishme dhe ndër vite është diskutuar dhe tashmë është bërë pjesë e strategjisë për borxhin të Ministrisë së Financave dhe Ekonomisë. Pra, ne, përveç instrumentave tradicional të huamarjes, parashikojmë që në afatmesëm të përdorim instrumente të tjera alternative të financimit. Sigurisht bazuar në përvojën ndërkombëtare, vitet e fundit këto instrumente ja përdorur dhe në rajonin tonë, si obligacionet e gjelbra, obligacionet sociale, obligacionet e qëndrueshme dhe obligacionet e lidhura me qëndrueshmërinë, janë bërë mjete të rëndësishme për të adresuar ndryshimet klimatike dhe sfidat që lidhen me ta. Gjatë vitit 2022, Ministria e Financave dhe Ekonomisë ka ndërmarrë disa hapa drejt vlerësimit të mundësive për të përdorur këto lloj instrumentash dhe në vendin tonë.
Kalimin në një ekonomi të gjelbër kërkon gjithashtu investime të reja kapitale. Qeveria dhe të gjithë aktorët e zhvillimit janë të angazhuar për të siguruar zbatimin e duhur të programeve të ekonomisë së gjelbër, duke bërë të mundur që institucionet publike të forcohen për të hequr barriera dhe për të mbrojtur mjedisin dhe për të harmonizuar këto me politikat sociale dhe ekonomika. Në mendimin tim, Ministrit e Financave janë të pozicionuara shumë mirë për të përshpejtuar tranzicionin e gjelbër, i cili ka të bëjë në thelb me drejtimin e ardhshëm të ekonomisë. Ky ndryshim duhet të ketë një qasje të përgjithshme të qeverisë dhe jo vetëm një qasje sektoriale të Ministrisë së Mjedisit apo të Energjisë. Historia ka treguar që në shumë raste Ministrit e Financash dhe kanë qënë të afta të bëjnë ndryshimin kur bëhet fjalë për ndryshime afatgjata dhe për planifikim afatgjat. Ne kemi një rol kritik në drejtimin dhe formësimin e këti tranzicioni. Në veçanti duke u drejtuar flukset e nevojshme të kapitalit dhe duke siguruar një shpërndarje të drejt dhe të pranueshme të kostove dhe përfitimeve. Në të njëjtën kohë, Ministrit e Financave mund të përdorin leva politike, makro dhe fiskale për të shliruar kapitalin i cili është i nevojshëm për të investuar në tranzicionin drejt një ekonomie të gjelbër me norma të ulta të karbonit. Nëpërmjet proceseve të saj, qeveria ka detyrimin që të angazhohet dhe për drejtimin e sektorit privat drejt tranzicionit i cili ka një rol gjithashtu shumë të rëndësishëm. Dhe këtë, sigurisht mund ta bëj vetëm në bashkëpunim me donatorët dhe në bashkëpunim me gjithë institucionet të cilat na mbështesin për aftësim, për përmirësim të rregulloreve, për përmirësim të ligjeve, për përmirësim të procedurave dhe këtu gjë rastin të falenderoj dhe CEF-in për gjithë kontributin që ka dhënë ndër vite në drejtim të përmirësimit të proceseve të Ministrisë së Financave dhe Ekonomisë. Burimet publike nuk janë gjithmonë të mjaftueshme dhe është detyra jonë që të gjejmë mënyra efektive, të qëndrueshme dhe të dobishme për të kanalizuar asetet financiare private në investime për një zhvillim të qëndrueshëm dhe të gjelbër. Këtu, sektori financiar, sektori bankar, sigurisht ka një rol të madh dhe mund të luaj një rol shumë pozitiv. Dhe jam e bindur që nëpërmjet bashkëpunimit me Bankën e Shqipërisë dhe me sektorin bankar, ne do të arrijmë që të përmbushim gjithë objektivat që i kemi vendosur vetes, qoftë në marrëveshjet ndërkombëtare si tash, por dhe në strategjitë afatmesme të miratuara tashmë nga qeveria. Jam thellësisht e bindur se tranzicioni gjelbër, i cili padyshim duhet kuptuar si një projekt afatgjatë, mbetet përgjigja strategjike ndaj pasigurive me të cilat ne sot po përballemi dhe do të përballemi dhe në të ardhmen. Kjo është arsyeja pse angazhimet që shpresoj të nxirren sot nga forumi do të kenë rëndësi të madhe për Shqipërinë, por dhe për rajonin e gjerë. Ndaj ju uroj një vazhdim të konferencës të frytshme dhe ju falenderoj të gjithëve për pjesëmarrjen këtu në këtë konferencë.